مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Pas një muaj argjërimi si obligim ndaj Zotit, besimtarët myslimanë të gjithë botën festojnë të mërkurën festën e Fitr Bajramit. Besimtarët myslimanë të Turës kanë kryer faljen e Fitr Bajramit, festës më të rëndësishme pasi kryen argjërimin. Të agjërojmë të gjithë muajin e madhëruar të Ramazanit. Falenderojmë ty o Allah që na dhe mundësinë, na dhe forcën. Në bërët mundur dhe në dhe shëndetin që dhe jemi prezent në këto qasë dhe në këto momente cilët i donë Allahu i madhëruar dhe profeti Muhammed alayhi salatu wa salam. Falja e madhe namazit është kryer në orën 6:55 minuta në xhamin e madhe të qytetit, por ritet nuk kanë munguar edhe në xhamit e tjera të Durrësit. Më pas besimtarët kanë uruar njëri tjetrin dhe kanë pritur vizita. Festa ja lë vendin drekës së madhe të Fitr Bajramit, shenjë mirësisë që Zoti ofron, pasi besimtari kryen obligimin e tij për të argjëruar. Stafi i Adria Net Televizion uron të gjithë besimtarët gëzuar Fitr Bajramin. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت